Një gjë është të festosh arritjet dhe rritjet dhe një gjë tjetër është të festosh të veçantën që mund të kesh sjellë në treg. Kush është e veçanta jonë? E veçanta jonë është që ne jemi një bankë shqiptare, e themi këtë me krenari, na ka lejuar të qenit shqiptar për të qenë goxha të afërt me tregun. Brezat e rinj ku e lamë kanë sot nevojë për një partner. Partneri i tyre është një partner jo vetëm që i financon, por është një partner i cili mund t'i përgjigjet pyetjeve që ata kanë, të kuptojë nevojat dhe jo thjesht të japi një produkt, po të ndërmjetësojë. Ashtu si ne ndërmjetësojmë fonde, që është aktiviteti primar i bankave sot në treg, përpiqemi të ndërmjetësojmë njohuri, një nga elementët, t'i paraprim nevojave të cilat ata kanë. BERZH ka qenë një partner kyç i Union Bank që nga fillimi në vitin 2006 dhe jemi krenar që vazhdojmë t'i qëndrojmë përkrah me mbështetje, ekspertizë dhe besueshmëri. Sot shohim frytet e këtij bashkëpunimi, një bankë të pozicionuar mirë në treg, të orientuar drejt klientit dhe të përkushtuar ndaj standardeve të larta të cilësisë dhe besueshmërisë. Por mbi të gjitha, kjo është një histori e lidhur me ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, motori i ekonomisë shqiptare.